Bashkimi Demokratik për Integrim ka paralajmëruar trazira të mundshme në Maqedoninë e Veriut pas zgjedhjeve parlamentare që do të mbahen me 8 maj. Këto trazira, sipas kësaj partie që është pjesë e qeverisë maqedonase, kanë për bazë një skenar rus të koordinuar mes opozitës shqiptare dhe asaj maqedonase VMRO, DPMNE dhe Partisë së Majta. BDI që drejtohet nga Alia Ahmeti përmes një deklarate pretendoi se fyerjet që sipas saj po i bën opozita ndaj kandidatit të saj për president Bujar Osmani, si dhe ndaj kryeministrit me mandat teknik Talat Xhaferi, bazohen në mungesën e programit zgjedhor dhe nxitjes së tensioneve për shkak të humbjes së zgjedhjeve. Për këtë skenar, BDI tha se ka njoftuar faktorin ndërkombëtar, por në komunikat nuk saksohet se për çfarë skenari bëhet fjalë dhe nëse për këtë ka marrë indikacione nga shërbimet e sigurisë në Maqedoninë e Veriut. Përshëndesin vendimin OSBE u diri që zgjedhjet e 24 prillit dhe 8 majit të përcillen me 24 vëzhgues afatgjatë dhe 300 vëzhgues afatshkurtër, pasi vlerësojmë se këto zgjedhje do të jenë vendimtare për të ardhmen e vendit. Për të thënë po Europës, jo Rusis, u tha në reagimin e BDI-s. Lidhur me pretendimet e Bashkimit Demokratik për Integrim, ka reaguar dhe kandidati për presidenti opozitës së Bashkuar Shqiptare, Arben Taravari, duke akuzuar këtë subjekt politik për hipokrizi. Janë këto akuza qesharake të BDI-s që nuk i ngjan, ti thot, nëse dikush nga partitë shqiptare ka afërsi me Serbin, ajo është BDI. Nuk ka mundësi që opozita të organizojë diçka kur nuk ka pushtet. Nëse dikush është shqetësuar dhe nervozuar në këtë kohë, unë mendoj se më shumë është BDI-a se askush tjetër, deklaroi Taravari. Zgjedhjet presidenciale në Maqedoninë e Veriut do të mbahen me 24 prill, ndërsa me 8 maj zgjedhjet parlamentare së bashku me rrethin e dytë të zgjedhjeve presidenciale.